Kryetari Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti ka pritur sot në selinë e partisë në Tetov ambasadorin e Gjermanisë në Maqedoni, Gudrum Steinaker. Ambasadoria gjermane shpreu interesim rreth zgjedhjeve parlamentare dhe ato prezidenciale, si dhe zhvillimeve politike në vend dhe reformave që nevojiten për të plotësuar standardet e Bashkimit Evropian. Ahmeti siguroi ambasadorin gjermane për mbarvajtjen e procesit zgjedhor më 27 aprill, si dhe shpreu bindjen për fitoren bindëse të BDI-së. Në lidhje me zgjedhjet prezidenciale, Ahmeti ka theksuar se BDI nuk ka kandidat të vetin dhe nuk ka asnjë arsye që të mbështesë kandidatët e partive tjera dhe të fitojë votuesit e vet që të votojnë për parti tjera. BDI do të vazhdojë të promovojë idenë e konsensualitetit që buron nga marrëveshja e Ohrit dhe që mundëson pajtim dhe afrim midis komuniteteve, ka thënë Ahmeti. Në lidhje me reformat e nevojitur në gjyqësor, liri të mediave, luftë kundër korrupsionit dhe të tjerave, Ahmeti ka nënvizuar gatishmërinë e BDI-së që në partneritet me komunitetin ndërkombëtar të realizojë të gjithë reformat, por ftoi miq ndërkombëtar që të përqendrohen më tepër në zgjedhjen e çështjes së emrit si pengesë më serioze që pengon integrimin e Maqedonisë në NATO dhe BE. Pikërisht sipas tij, integrimi euroatlantik do të jetë kryefjala e veprimit politik të BDI-së në qeverinë e re pas 27 aprillit dhe pas marrjes së legitimitetit të plot nga populli shqiptar në zgjedhjet e së dielës. Për të realizuar këtë synim të të gjithë qytetarëve të Maqedonisë na duhet një bashkëpunim i afërt dhe i ngushtë me komunitetin ndërkombëtar, dhe Ahmeti ftoi Berlinin zyrtar që të angazhohet drejt për drejt në zgjidhjen e kontestit me emrin.